Ose fillon nga shtëpia, ose një baba që është i korruptuar që merr 5000 lekë te gjendja civile apo merr 50.000 lekë diku apo 100.000 lekë diku, sado ti i thoj fëmijës që rritu të keqe babai, të keqe nëna, mos u bëj kështu, mos u bëj ashtu. Kur je në nder muhabetit, që mbi qeni vet, që dardha në dardha. Po, Leon, kemi një problem sistemik se ishin të njëjtit individ që në komunizëm nuk vidhnin. Ata thuaj. Leon, spiunonin, spiunonin, po nuk vidhnin. Po. Leon, edhe prandaj them është problem sistemik. Nëse njëri person vjedh, unë nuk e kam me atë person, unë e kam me sistemin, mua më vjen keq sepse ai është, Leon, sistemi e ka degraduar, ku ai person është gjithashtu përgjegjës, por në një sistem të shëndetshëm ai person do ishte gjithashtu i shëndetshëm. Dhe në momentin për shembull kur dhe themi atakohen figura të caktuara, ne duhet të luftojmë që të rregullojmë sistemin që e ka lënë atë person të kalojë.